ne udhëtuam drejt fshatit Kryevidh ku takuam prindërit dhe bashkëshorten Eriku Beut dhe mësuam të dhëna të tjera të vlefshme për të avancuar në hulumtimin e së vërtetës. Shtëpinë e Zotit Alush Beu në fshatin Kryevidh të bashkisë Rogozhin. Kemi ardhur këtu për të zbuluar se çfarë ka ndodhur me djalin e tij, 35 vjeçarin Shyqyri Beu, i cili njihet nga qytetarët dhe si Eriku Beu apo Tauland Beu. Ai prej të paktën 3 muajsh rezulton i zhdukur. Ku? Në Shkup, aty ku ka patur dhe kontaktin e fundit me disa shok të ti, por dhe kontaktin e fundit pak orë më parë me familjarët e ti, me nusën, me babajnë dhe me nënën. Ne kemi ardhur këtu për të mësuar më shumë rreth kësaj zhdukje dhe të gjitha dyshimeve dhe pistave që po hetohen deri tani për këtë rast, si dhe dyshimeve që lidhen me një person i cili është gjetur i groposur, i vrarë, në periferi të Shkupit me datën 16 maj. Djali jonë pët ka është largu prej këtu me datën 22. Se me 22 shkurt. Me 21 ka pas ditë lindjen. Bom ditë lindjen dhe me 22 ka largu prej këtu. Me datën 23 shkurt ka morë mund telefon, thë, babë, thë, unë sasë, thë, një më thënë në Shkup. Duke i qënë se Riku normalisht nuk qëndron të shpi si zakonisht, sepse ishte në kërkim nga policia shqiptare për shkak një aksidenti, diçka e tillë, dhe vinte në shpi të më dhe thënë për punë momentale, takon të fëmijët, prindrit, dhe largoj për sëri. Kontakti i fundit ka i qënë me 6 mars, ka ardhë mëgjes, dikur e thorës 5 mëgjesit, ka përqafu fëmijët dhe është largu. Mendimi im është drejt Maqedonis, duke i qënë se informacioni më pas të regon që a i kishte shkuar drejt Maqedonis. Kishe pik dobet, prindit, nusën, fëmijët, i kishe pik dobi do të gjithë. Vlanë, matërën, fëmijë të tëne, i datë shumë. Nuk ishte i keqë. Në më njerëzit ishte shumë njerë i mija. Me 6 mars ka ardhë, edhe ka prunë vajzës i telefon, edhe u ka lërgu. Në skim të kufara ka ardhë. Dhe është lërgu, dhe? Herë, ka ikë. Dhe ka ikë pra vëndet? Ka ikë. Nga kjo datë është i, në skimi kontakt më. Kishte ndenjur me një shokun e ti, dhe më pas është duk në një form të e për misterioze. Më pas kontaktet e mija ka i qënë, por gjithmonë pa kundër përgjigje, në më thëmë. Nuk përgjigje. Në moment, basi kaloi 3-4 ditë, në më thëmë, e shqetësuar, në më thëmë, dhe me ndjesin që pëndodhë ditë shka, kam kontaktuar këtë shokun që me ndohej të ishte me Riku, dhe më ka thënë që Riku ka qënë me mua, por tani nuk e ndi ku ndodhet. Telefoni gjithashtu dhe ati i dilte i fikur. Kontaktin e fundit kam pas në datë 22, shkurt. Aja që s'kamë. Qëfarë ka? Qëfarë ka? Takoj, më përqafoj, më donë të shumë, kam pik dopë, thashte. I kupta të gjojnë të bante. S'kishe mundësi që të kthehesh. Kishe pasik pa i ka të rëgu kështë që ka ardhë, ka pi kafe atë, ka qenë mi i klub, pinë në Shkup, ty pi kafe. Pastaj, një person tjetër ka ardhë, që në shok ato, i shok, ka ardhë, ka thonë që të kërkojnë dy shok, i ashtë e regalon kafen pa pi. Mos 20 minutësh e ka morë kënë telefon, se s'pa vjen se meti kafe atë, edhe si rezultat i ka ra telefonit, ka ra zilja, 2-3 herë, pastaj janë fikë gjithë me Instagram e këtë dilë që ka pasë e komplet.
Janë mbyllur. Janë mbyllur gjithë. Ka menduar të njëjtën gjë që ka menduar edhe unë ndoshta, që ndoshta do të marrë vetë ose ka pritë që Riku ta marrë sipas ti, mënyra se si është largu dhe mënyra se si ka lënë dhe rrobat tek shtëpia e këtij personit. Pra i ka lënë gjithçka. Gjërat, ato pak gjëra që mund të ketë pas, i ka lënë aty dhe mënyra se si ka ikë, domethënë, thjesht është çu nga tavolina për taku dikë tjetër dhe aty është duke lënë gjysëm muhabet apo kafen që ka pas, në kjo bën dyshosh shumë. U jepje shumë, shumë këshillë. Përdoje të mirë, por nuk në ngjonte. Ngjonte më shumë shok sa. U kam 2 djem edhe i vajzë. Qarë arsimi kishtë dhe qarë? Rigu arsim 8 vjeqarë. Po punë, qarë merë? Fillimisht ka qenë në Itali. Që për para, këton? Emigrant. Neti 3 vjetë atje, nuk bune i gjo, edhe u mërtu i vla, edhe këtu, këton të që mësë zjasë miq. Në Shqipëri ka pas problemet shumë, si që kesh ajo puna që bune një aksident atje në Elbasan një makinë. Edhe ajo ai iku, ka ik, aty se makina ishe qëfërë ajo, s'kishte asë pomba, ka ik, mi fjallë aty. Si rezultat, policia vinte këtu, e kërkonte, a i sa shtrinte këtu, këtë ndërë. Pra fërsisht, 2 javë në basë zhdukjes, kam kontaktu me policinë, me shefin e zonës, që është, ja kam tregu në gjarën gjithë, dhe ai e ka marrë për person të ta shpallin, person të zhdukur në kërkim. Më pas vetë, individualisht, policia më kërkoj ato të dhënat që kishte nevoj dhe unë, i dhash dhe të dhënat që posedoj ajë sa kisha. Dhe atëherë, pasaj vetë, jam mundu të kontaktoj me individ që mund të kisha gjuhë në ajër. Që mund të kisha gjuhë në ajër. Si shok të rritë. Si shok, në përmjet Facebook-ut. Dhe të gjithë, më thëmë, të individ, në një farë mënyre, ka qënë rezultati që nuk din gjo. Ma gjinë pra djalin. Si dhe gjithë jetë, më thëmë, ma gjinë. Gjimi 3 mujke në mëngon shumë. Më thëmë, lotë, për i lagin këtë venë, këtë i me lotë. Po. Qa shumë. Mëngon shumë. Kalamaja, shumë, më gënë shumë. Në ka nërë persona, shpi, e këton? Në në fillim nuk i njëfshim, më përvinshin vonë fare, dargët. Një rritën makinë dhe tje, tjetëri vinë të këto. E në thoshin, ne Riku tha, djali mija, tha, po në ka hëtë sa borqë. Po shumë, borqë, që borqë e kini? Me Riku një, kini thësh, i kini dhonë baktia, i kini shqit në i misara, në i grunë, thësh, i kini dhonë këti jo. Shqipë, thëmë, drogë, thëmë, drogë, thëmë. Unë do t'i bëj një përshkrim fizik, gjatësia rreth 1.74, maksimumi 1.75, një trupë mesatari plotë, ka shenja dalluse në të dyja krahë, sepse ka tatuaje në të dyja. Në pjesën, në këtë pjesë, ka tatuaje me emrin e mbesës. Diku këti ka prap tatuaje në emrin e vajzës dhe djalit. Në gishtë ka një tatuaje... Këtu. Diku. Ka një tatuaje vjen pak i zbet. Dhe mbrapa në pjesën e qafës, këtu. Ka një tatuazh të lënë gjysëm, një sy. Po. Pra ka gjithë të tatuazh. Po, këto tatuazhe që mendoj që janë shenja... Që mundaj dhe. Po, pa tjetër. Nuk ishte vllaja e kërkonte, i thonte, hajde, se kishte punë në Greqisë, ai punon, lloj punë bën atje. Hajde, thot, punojmë bashkë. Thot, kjo thote, dhe vim, po që dhe vite, e ishte... I kishe qefto, me fjallin nuk do të të po. Ishte zhytë? Parë. Më vonë o zhytëj, me këto.
Zaj, më parë, desa që ne, që ishe ne, me shkim s'kishtë probleme për këto. Riku, para dy vjetësh, ka qënë një punëtori thjesht peshkatar, dhe në atë periudhë për shkakt zonës turistike që është, plazhi Spilli, është njofë me mendoj me që donës, në atë periudhë fillon ndryshimet e Rikut. Për shkak se gjendja jonë ekonomike ishte mizerabël dhe ndoshta mendoj unë ka mendu ti futet një rrugë absolutisht të gabuar, mendoj unë në atë periudhë. Dhe sa i përket mjeteve të identifikimit, sigurisht që ka qenë me mjete identifikimi më parë deri në periudhën e aksidentit. Që është në kërkim ka policia dhe që ja mori pashaportën dhe dokumentat në posedon të policia. Dhe në atë moment me ndoj që ka lëviz ilegalisht. Po, dhe në atë moment. Dhe në atë moment ka ndryshuar dhe identitetin? Identitetin e ka pas ndryshuar për shkak të problemeve të hershme të Italijës. Në Italijë, dhe atë e ka pas. Që ka qënë precedent penal, po i reguluar e ka pas krytën më pas për të heqë ekspozitë. Unë ka menim shëtë shi për te punë e kofonës. Këto e ka lënë, e këtonë. Ane, ka shku ka qitë për vetë. E ka qitë për vetë, për këto personat. Ane ka thonë, e, kim vjetë i kofonë. Ane mund të din shumë mirë që është e në. Aje vu, po kur vu, jo në thoje, pëse s'këthen, pëse s'trëshën. Ja, pa e, jo, pa e. Nuk e di. Së kush është të, a shokët, nuk e di. Me shokët një keje për t'jemë,